Shqiptarët ishin, Kosova ishte, ishte qepi e kulturës shqiptare, e presencës shqiptare këtu në rajon, dhe unë kam edhe një kolegë gjuhëtar në Vjenë, Joachim Matzinger, i cili tani po punon edhe për toponimet këtu në rajon dhe ka të rreguar në mënyrë shumë të qartë që ku slavët kanë arritur në këtë zonë, në Shkup, në Nish, në Shkodër, ata kanë edhe marë emrat e këtyre qyteteve nga shqiptarët, ka një populci e cila fliste një loj proto-shqipin, do më thënë një tjuën shqipe e antikitetit. Do më thënë edhe unë në këtë liber për Kosovën, e kam edhe në liber për Shqiptarët, jam përpjekur të tregoj që sidomos në këtë rajon, Shqiptarët ose njerës të cilin kan folur një loj proto-Shqipen në antikitet, ishin banorët kryesor autokton. Unë kam prezentuar vetëm, do më thënë, statusin e debatit shkencor dhe rezultati është në antikitet, në këtë rajon, shumica banoreve kanë përdorur një gjuh e cila është origina e Shqipës së sotme. Do më thënë, një është gjuha që banoret të këtyre treveve e kanë përdorur në antikitetin. Dhe ka një vazhdimësi të qartë që mund të tregohet, të provohet edhe me argumentat shkencore. Pa asnjë dyshim. Do më thënë, kemi autoktoni, kemi vazhdimësi, dhe autoktonia proto-shqipe shqiptare mund të tregohet, mund të provohet. Unë mund të tregoj, me dime naturisht, unë me pështetjen e gjuhëtarëve, që ka dy qërat, autoktonia e shqiptarëve në mendimin që shqipt folë se këtu, banorët në antikitet të cilët kanë folur një loj proto-shqipjen, dhe ata, dhe kjo është edhe prov për vashtimësin kulturore, qyksore e shqiptarëve këtu, sidomos në Kosovë, në Maqedoni, në Serbinë e Jugut dhe edhe në Shqipërinë e Veriut. Kjo është shumë e rëndësishme, autoktonia dhe vashtimësia.